nu ca șansă. Și să te mântu, presiune mbi drejtësin e re, të funksionoj duke kaluar për mes kërcenimeve. Kjo drejtësi është ajo që i duhet Shqipërisë, që Shqipëria të bëhet më në fund shteti që kanë ndëruar ata që kanë krijuar. Në gabim, po grekët janë gjithë bashkë. Politikan, opozitar, gazetar, këtu është ndryshe. Këtu nuk lihet rast pa i nxirë faqen Shqipërisë, vetëm për t'i rënë qeverisë. Apo mua personalisht, po 100 herë të kthehesha mbrapa, 100 herë do të mbështesja këto partneritete publike private që kemi bërë. Sterilizimi është një nga kontratat dhe një nga punët më të bukura që ne kemi bërë. Dhe për këtë juve mos më pyesni mua, shkoni pyesni mjekët në spitalin. Kam marrë mesazhe pafund nga profesorë, nga mjekë që ishin të keq kuptuar apo të shqetësuar se mos kontrata do të sekuestrohej, që s'ishte rasti.